që dashuria lind nga stomaku, por ka raste kur edhe mërzia vjen nga stomaku. Mirpresim Chef Risotto. Mirëmbrëma, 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 mirëmbrëma. Oh, mirëmbrëma, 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 mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po ku je o frut pasioni, ku je? Po ka lezet kur prezanton ti, e kupton? Faleminderit shumë, faleminderit. Je shumë e lumtur që je në skenë me mua, bravo. E tani, edhe njerë, jam unë shumë e lumtur apo ti je? Po, unë qka jam, po ti je, duke që je... Mirë tani, për qëfar ka ardhur që mos të mazberësh këtë lumturin ti me kashtë madhe? Po pse u bërë kështu si filet o pule me njerë? Shpa, pse ma pre t'ovin? Unë kam ardhur për prezentuar e gjëtë rëndësishme. Po patit e t'kallum të gjë e rëndësishme. Kam hapur e dashur gjemi një restorant. Ka hapur restorant? Pa tjetër. Pa tjetër. Ma djerë restorant special t'a lëtë ty në dorë, t'a zbulosh. Tu është emri restorantit? Pa tjetër, e kam bërë ekspozive sot për juve. Jeni gati? Për gjithë, ha? Jeni gati ta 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 ta. Tu të shkojmë me njëherë mbas shfaqes. Të ham e të pim. Bravo. Dhe kë restorant. Wuuu. More. Që me qesh? Po tje pas këtë të dështuar. Që shko restorant, rop të shtis, po turp. Që thua, më? Po e këtë të dështuar. Ua, ka në ruar ta i që në gjithin, më. Që thua? Ska si rop të shpis, më. Ska si familja, nuk ka. Oke, mirë, pak më ndryshe. Është një restorant i dedikuar për familjen. A, është restorant familjar? Pa tjetër, është konceptuar për familjen, sepse të dashur, po ka si familja? Ashtu është. Familja është e shenjtë, me ndoni dhe ju? Po, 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 është me vërtet. Dhe është një restorant që do t'im bleth të gjithë, besoj. Pa tjetër, sepse familja është si arra që mbrot nga lëvoshka, e kupton? Asa bukur. Është si arra e kokosi që mbron kokosin dhe lëngun e kokosin. Shumë bukur. Është si arra që mban misrin, është si... Qa ka në gjë tjetër me a? Me a? Po. Ajri që mban frymën? Po, këtë kjo e umbur ti për influencer, po ti e pa parë. Këtë kjo e umbur ti. Mirë, le t'i lëmë këto tani, edhe t'i rikëthemi restorantit. E dashur, këtë do jetë një ndër restorantet më atraktiv, edhe për shkak të mënus. Pse si do jetë menuja? Menuja do jetë ndryshe nga gjdo menu tjetër që ke parë edhe në botë. E ke konceptuar ndryshe? Totalisht ndryshe që lidhet me familje. Po, në thoi ditë shka atër? Atër, fillojmë me supat. Supat, po. Nuk do jenë më supa. Nuk do quen supa? Jo, të bëf të nona do quet. Pra supa të kërstoranti, s'ka si ropë të shpis, do quet të bëf të nona. Pa tjeder. Qëfra loje është do t'i keni? Kemi të bëf të nona me perime, të bëf të nona peshku dhe të bëf të nona pule. Po shumë mirë, shumë shumë mirë. Po më falë, unë nuk e kuptova, po pse kjo të bëf të nona lidhjen? Po ka koncept të dashur, kupton se nona është një dashuri, ku shkon të nona ti të bën të hash, e kupton? Ti ke ngrën e ke barkun plotët hamit, ke që nona. E si do mos supo njerë, këtë drejtë. Dhe thu të hash supë, se të rritë, të bënë që po i thua, kam grënë me nëna, se vdicha. Po hash supë, se të bëmirë, po lantër supa nga hundët me nëna. Po të s'ka, të bëfë të nëna, prandaj. Të bëfë të nëna, lëre, super gjetje. Kalojmë të salatat dhe dashu. Po, si do quen salatat? Dashnore. Po se ka koncept, e kupton, salata është me ngjyra. Ashtu është. Është të mban shpirtin gjallë të rinon, është si dashnore, e kupton? E jo, nuk e kuptoj, po sa loje dashnoresh do të keni? Atëherë dashu kemi disa lloje dashnoresh. Po. Kemi dashnore stine. Okej. Dashnore mix. Shion kjo, se i ka gjitha brënda. Kemi dashnore greke. Edhe kjo e mirë është. Kemi dashnore e fshadi, dhe ka raste do kemi dhe dashnore e shpis, më kupton? Më falë, këshu, gjetje, gjetje, sot duhet për gjetje, inovacion, se restorante ka shumë. Më falë, po këshu, dashnore dite, keni? Ore, pëse më futër si spets djekës në mbëllësirë, se kuptoj? Po e kisha konceptuar, pëse më del para? Mirë, jo, në fakt, isha pak skeptike me këto e mërtimet, po ja, edhe publiku po i pëlqen, po i presin mirë. Tani e dashur, do kalojmë të një ndër gjërat që dhe më virale, kuptoj? Që janë? Pizza. Pizza, a, kemi dhe pizza. Të dashur, pizza nuk do jetë thjesht pizza, do jetë vjera. Vjera? Po. Dhe, mbi gjitha, ne s'jemi si të tjerët, ne kemi vjera në furë druri. Pa tjetër, të bëhet vjera... Artizanale. Kesh qef të hash, e kupton? Ashtu, e?
Dhe do pyesësh ti ç'a do kemi? Po se mos vetëm unë, edhe publiku. Për shembull, po na ha tani. Pica katërshtine do jetë vjera rezidente. Si vjera rezidente. Pica katërshtine ka koncept, e kupton se po të erdhi vjera në shtëpi katërshtine të vitit s'do del më, e kupton? Ai kemi gjithë vitin në shtëpi do të thuash. Po, katërshtine. Kemi. Pas kemi nduar shumë mirë. Nëse do pica pikante, do kemi vjera kunat. Okej. Po. Okej, kuptojmë kaq. Ti çka ke preferuar? Djavola, pica pikante ala djavola, super pikante. Shiko, këtë picën do ta titullojmë Vjera, Vjeri and Kunata. Po. Gjithë bashkë. Gjithë këta kruçit, e kupton? Që të përvolohesh mirë. Po, pastaj kemi kopshien lart. Kështu quhet? Kopshia lart, cila picësh? Primavera. Primavera. Po. Po, më falë, po pse komëshia lartë dhe jo komëshia poshtë për shumë? Se poshtë është kapriqozja, e kupton? Ah, oke, se nuk ti njofë komëshiet, më falë. Po, s'ka gjë tani e darë, dhe gjdo gjë po e cënë më së mirë. Dijo, nuk e di, se si do t'i presë në fakt publiku? Më falë, nëse po marë, alo. A do t'i... Po, s'ka si robë të shpiz jemi. Si ka luat? Po, po, kemi hapur pa tjeder. Qa do? Po, një dashnore greke, shënojnë. Po, një vjerë kunat. Okej, vjerë kunat, një vjerë kunat. E do të pjekur këto, vjerë kunatën. Krokante. Që do të kërcas në gojë kur tash, pa tjeder. Pa tjeder, zotëri. Faleminderit shumë. Po, po, kemi... I kemi motoriste, ma dje janë dhe të njërë. Kjo që do të asjeli tyrë, Gjemi Sheo, do të asjeli porosinë. Falim dhe, Gjemi, taksirat, do më dimosh me porosi se më porosi dhe. Ashtu, po, hajde t'jasim për rogën të paksen. Do pagu është mirë. Mendo? Ose me klering, t'jap nëjë vjerë, nëjë shumë. Shko, dhe kujdesë mos e digësh vjerën kunat. Të presë në beshtet, falim dhe, t'ju presim. Suksese. Falim dhe.